Për sa i të ndërruar të lëshkus, në aktualisht të sot me unë të ndalëm të njërë e Vlorës, e cila nuk ka nevoje për të përkëvizuar për nga përmasa, për nga dhimja, për nga fatkesia e madhe që ka ndodhu, për nga sudirat e mëdhaj që ka ndodhu, por kemi pasur një vetëm në Vlorë, një verë me vrasje të mëdha, kudo, që nga Shkodra e në shumë, qytetet tjera. Da në dukë si kur pomburej kërë, Fatmir Gjafa, dilte me vrapë, thoshte që arësova 50 shoferë, thoshte me celular, 50 shoferë këshu, si kur ato ishin krimi jo një vërtet. Kjo vere për Gjakur, unë dhe shikoj në këndështimin e një avukati, që li vjen nga shëshqia civile, ka guximin të flasë e hapur, jo vetëm kaq, por për atë të do diskutoj edhe për vetimin, sepse po a jep KPK-ja dhe onë mëja po i kërkon që ata të mos të halojnë vetimin. Kam në studio avukatin në zlatë që islami, më shemë në studio. Mr. Gjeta, faleminderit për ftesën. Duke lexuar të gjitha shkaqet e asaj që ka ndodhur në Vlorë, unë jam një nga ata partizanë, si mbas edhe banorëve të Vlorës, që ajo ka ndodhur për shkak të parcelave të drogës, për shkak të ma prishe ti parcelën, ta prisha unë, si ma prishe ti, dhe thuhet për pula. Në perceptimin të, në nuhatin të ndë, si një avukat i vjetër, me përvoj, qëta ka ndodhur? Vlora nuk është diqetër vese është pasoj e një politike 30 vjeçare, po them, të papërgjeshme të krerëve të politikës shqiptare dhe të ligjeve që kanë bërë dhe të rendi që kanë vendosur. Së regullimin në Shqipëri dhe Katrahura nuk filloi dje, as par dje. Së regullimin dhe Katrahura në Shqipëri ka filluar 192, 197, kur u hapën depot e armëve dhe shqiptarët u armatosën. Po u armatosën populli pa përgatitur, pa kulturë. Fshatarët përgjithsisht janë kanë mbetur mbrapa në mentalitet dhe në zgjidhjen e problemeve në disë njëri tjetërit. Është shqetson kjo, zoti Zaqe, që për çdo sherë një nga palët mund vejnë shpit marri dhe automatik tre karikatore dhe dali. Pra shiko sa gjithë familje shqiptare kanë arë. Të gjithë kanë arë dhe... A përmise, se po të këshin arë me lejë dhe të registruar ku të gjithë. Se bëndot. Lekë e vërshë mund të bëjnë, një njëri që ka i ka thënë mëndjes do vrasë, a i do vrasë. Do vrasë, nuk këse një atë. Nuk diskutohet. Po si se gojë që kemi arë gati. Kemi arë gati. Sepse a iku nga dreka, piu dy birra, vajti bëri sherin nga ndë, vajti mori anë dhe i vrap. Zotëri, themi që mbrapa në vitet 25, kur u qarmatos të popullësia shqiptare. U qarmatos nga një pushtet i dal nga lufta, nga një pushtet që nuk kishte as një mjet nga këto të sotmet moderne për të zbuluar kush ka armë dhe ku i ka, ndërsa sot nuk bëhet absolutisht as një veprim nga shërbimi sekret shqiptar dhe nga policia shqiptare për të gjetur persona që mbajnë armë dhe ku i mbajnë dhe t'i marrin t'i mbledhin. Është fare lehtë për të grumbulluar armët, zoti Bejdo. Është fare lehtë. Nuk do politika që të grumbulluar armët. Nuk duan njerëz të interesuar në segmentet politike të cilët nëpërmjet këtyre killerave, po e quaj kështu, mbajnë në tension qytetarët shqiptar, mbajnë në tension shtetin shqiptar, popullin shqiptar dhe nuk po gjen gurimin. Kemi një shërbim sekret i cili ka shumë kollaj, fare kollaj, që të zbuloj kush janë personat që mbajnë armë dhe ku i mbajnë. Nuk e bëjnë këtë gjë. Shërbimi sekret është kryer në një vegin në dispozicion të politikanëve për të spionuar dhe për të kontrolluar njëri tjetrin, qoftë me aparatura të sofistikuara, qoftë me agjentët e tyre në teren. Ku janë agjentët e terenit, zoti Bejdo? Nëse merren. Po pse më ngatrove muhabetin? Më rri atje tek krimi, para si vani vlerë. Jo, ishte ministri i Brendshëm i Samir Tahiri në TPL-n u bënami. Do të thonë, nga krimet, nga fuqia, nga kështu. Është Fatmir Gjafa në Vlorë po bëhet nami. Dhe ky nuk është krim i ardhur rastësisht. Jo. Po ta shikosh në Vlorë, janë gjetur kokat prera, janë gjetur trupa kokë në rrerë, janë gjetur njerëz të vrarë. Vrasjet atje kanë një serial shumë të gjatë. Pra, vim prapë të politikat e kutasën të që shkove më dëllë nga tema, nuk kam dalë nga tema. Janë politikanët ata që lejojnë këtë situatë. Zotri, kër e shikojnë që është vendosur një, ka dalë krimi në krye, atëre shteti ka në dorë një gjë. Të vërë gjenin e shpalë gjenin e zakonë. Dhe dova një diska të bukur, për më akutuan dhe një teleshikus, ashtu thotë, avukatu ka drejtë të thajnë e ka berisha. Dhe të thonë kjo, se thonë e ka dalë që parru më të sërë, dhe të thonë në dira gazetat. E edhe kur e traton të grua e ablonjani, dhe shte fajnë e ka berisha. Avukat fajnë e ka dhe fëria dhe lenja e shimit minimal me 4 klasë shkollë.
Kjo është një nga faktorët. Pra, kjo është një nga faktorët. Se faktorët e në fund të një shkrimi, një analist shumë i dëgjuar, që shkruan kështu, doan edhe kur trajton të thoshte gruaja një vlonjac ose në vitin 97 thoshte që fajin e kabelit. Kjo është një egzagerim dhe kjo është një basolet. Jo basolet, po është han shumë bukur. Nuk mund të thuash se trajtoi gruaja e X-in në kafein Berisha. Nëse, ja është në analizuar. Problemi është që prapë sikur se e thash, është fajtore politika. Duke parë që kemi një nivel të tillë vrasjesh, duke parë që të vrasësit vrasin, shkojnë, i arreston policia, kur i gjën, i qonë në gjukat, i nxjerr gjukata, ose i dënon me një burgim të lehtë. Zotëri, shpal gjeni e zakonshme. Po përse i dënon? Unë, sa ka folë në ministrin e drejtësisë, dhe më thotë, kemi në burg 1450 vrasë. Kemi 1500 vrasës në kërkim. Kemi 450 dënuar me burgim për jetën. Mjek kom, po ta marrë si mesatare, neve kemi aq sasi të madhe krimi, kemi aq ndëshkimi të madhe krimi, po përsëri kemi. Mos valle ka varfëria, mos valle ka rjepi a këti populli që qaj. Kaqet sociale janë të pa diskutushme, se ne jemi një situatë që ka nikur 1.000.000 qytetarë nga Shqipëria, pra është bëshatisë në vëndi. Por lidhër me këta 1500 vrasës në kërkim, vrasët pas buluar e qua, një vrasë në kërkim. Pra një 1500 vrasët pas buluar. Nga të cilat, 126 në Durrës dhe 226 në Vlorë. Zotëri. Kjo është e freskë, këto është shifrë zyrtare. Dakord jam me ju. Në momentin që dihet se X person ka bërë një vrasje dhe është shpallur në kërkim, shpallja në kërkim nuk bëhet vetëm duke kërkuar policia gjithandej me thjesht me policin, por vur ashtu siç e bëjnë shtetet e. Po si kush ta kërkoi? Ta kërkoi populli ku ne ne kërkojmë drejtën e policisë Vlorës e vaj në fshehje. Po mos më ndërkohë. Po, okay. Ta themun se si bëhet. Vure fotografinë e tij në çdo restorant. Në çdo kryqëzim rrugë. Super. Vure fotografinë e tij në çdo fshat. Super. Se bën gjithë bota. Po. E ke shumë kollaj që i gjithë. Vërtetimi nëse e vara po tot. Pra, po pse nuk bëhet? Se u intereson politikanëve që të kemi njerëz të tillë jashtë. U intereson që ti përdorin për zgjedhje, u intereson që ti përdorin për votime, u intereson që ti përdorin për të eliminuar kundërshtarët e tyre politik, pra janë është politika. Nga do që të vesh atë zotëri, ashtu sikur se familja deshte të ka një kryesi, ka një qendër, ka një kryetar. Këta nuk bëjnë punë. Këta e lejojnë këtë gjë. Këta janë përgjegjësit kryesorë për mua. Do sa vim pas atë legjislacioni që ne Europa ga edhe neve na. Thot Europa hiq gënimin me vdekje. Ka ju gjithë. Edhe Amerika po hiq. Edhe 11 shtete që kanë bërë Amerikën ta heqin. Kur ta heqin vetë? Do ta heq. Po kur ta heqin? Se ta heqin, po heqin, duke heqë është. Ma diskutoni këta. Është tjetër do ta heqin. E dy do. Ka është të thuash që të dënimi me vdekje në Shqipëri është njësoj që të thuash ai vendimi i Mehmet Çeut për të vrarë 26 këshilltarët e asaj e Bushatit të Ivanajt që i kështë bërë me një urdhër. Vritin, 26 vetë. Nuk është ajo. Ajo kajtë. Unë jam i mendimit që në qëse do vjetë dënimi me vdekje i vazit do reduktorë në njërë. Jam më thotë dikur shtatë. Të thua i Zotit Gjace, ishe me probleme mendore, me komplekse, o avukati. Ti lështë edhe kërëministri duket, që në shprejnë e fityrës, si që avukat kërëministrin, se po vretë gjithë popullë. Isha ndonë do të hekja vërtet. Ska më bukur se sa sot. Pastaj do të thotë se ju le të jema sot të gjitha shkrimet. Dhe të gjitha shkrimet bëni një apel për këtë kryeministë që thotë ky qytetar i nderuar dhe i mrekullueshëm. Thoshin si mund të jetoj në atë luks, të i nderuar si mbas mendjes së Edi Ramës vet, ajo vila në Dërmi dhe nga ana tjetër jeton një popullsi e cila është e zhytur në krim, e zhytur në mbjellje fashashi, e kemi kapur gjithmonë problemin shumë keq. Jashtëzakonisht keq. Kryeministri është maja e piramidës. Por kjo piramidë ka një bazë mbi të cilën mbështetet dhe qëndron ai kryeministri. Po ku të lejohet kët bazë piramida? O zoti Zaçe. Atëre, ku të lejohet të dëgjojmë atë kët bazë? Po ku të lejohet? Është kryeministër, është president, është prokuror i përgjithshëm, është sekretar i pasqyrtuar, është sekretar i kaslar. Kjo Partia Socialiste çfarë po bën? Çila Partia Socialiste po ku? Në Lindje. Po ku ka? Edhe i fari i Lindjes, Andi Bushati, thoshte Lirinda është kryer një lavire. Në basi ka ndodhë të krimi Vlorës, në dhe shkemi Andi Bushatit, që është pjell e tyre, që është pinjalli bërës politike, thoshte Lirinda është një lavire. E një rama e ka kryer një lavire. Atere zgjidhja është kryengritja e përgjithshme populore. Ska zgjidhje tjetër. Me që nga ka zënë këngër që jetë zakonshëm,
Që asë partia që e ka dhënë krye, nuk ka fëqit atë... Shiko, edhe i parë, edhe i gazetarës dhe i popullit. Kristo Motivi thot, Bëria në brata Rahët, cërë baba e kërë ministri të eshtë dërha. Da në i këndoj në... E këptona për e kam bështetje... Gjën ambient që i bëmë të gjëra, kam bështetje që i bëmë të me përme. Ku kam bështetje kam? Ka një një e tyja. Të lutën të një, nuk është Superman. A ka një bështetje, qoftë politike, qoftë shëqërore. Se e ditë, duke sëllën faktet, sëllën të gjitha mashtrimet që ka bërë kërë, se po të shikosh a i popull, i selenitës, a i popull ati i dha një përgjigje. Nuk e votoj e diramë, se e gënjeve, mashtroj. Kështu se unë edhe sot të gjitha gazetat, a i e mashtroj, atë popull të varfër, e lanë varfëri, e asë selenitës në varfëri, vajtën të pula, vajtën të arma, vajtën të vrasja. Zotërin, kur më mashtroj njeri e fajtor ti, po më mashtroj e për së dyti, jam unë fajtor. Në rastin konkret, kujtoj që ka votuar e diramë dhe rilindjen, është bashkë fajtor për krimin që pëndodhi. Të ngrinë, ne kemi një nërç, kemi një të metë tjetë në kushtetutën shqiptare. Ne nuk kemi të drejtë që të revokojmë mandatin e një deputeti që nuk i përgjigjet kërkesave dhe problemeve që ka shëqiria. Së vaj, zori të vaqës o të rama bërë ligjën e posasën për të prishur të atërin. Ky është halën nuk të ko, sepse ka bërë edhe ligje për të prishur edhe muzeon historik. Ligjë ka bërë edhe për të prishur parë në kulturë, sepse do të kthej si mbas ides të tia të janë. Se nuk bërë ligjë për të prishur e janë. Se nuk bërë ligjë për të prishur e janë. Se nuk bërë ligjë për të prishur e janë. Ka bërë, halën 50 kate, angelit, ja ka dhe mund. Për të prishur, ka bërë, në ta, a i ky, a ta i këshirë bashkjak, këshirë që lakë janë 5 ligje, piramida, muzeu historik, është kjo Parati Kulturës edhe Gata. I ka bërë, i ka bërë dhe jemi 50 kaqe. E që anë vetë e zotë. Po ku janë qytetarë shqiptarë? Më përgjithi kësaj pyetje, bërën sot në gjitha kazatë e Lëzova. Hanë e mbanë një e këmbana, e dirama. Qëfarë bënë këtë popullë? Këtë popullë duhet të nëjë si që vritë në Romani dhe si që janë dhe sot dhe tali klasi bashkë janë protestë. Sa të e gjithë emigrantët nga gjithë bota Romani dhe dojgjë Romani. E po kërë në gjithë në bokën në Se zgjidhje tjetër nuk ka, unë po them shqip, zgjidhje është kërë njëri armatosur. E armatosur, po e them, nuk i këna i me vota. Se me vota këta në 21 prill të 2008-ës e bën kushtetutin që se cilë gjitha ne do bëjnë, gjithë mod do bëjnë kushtetutin. Se më zatë, që cilë e kam me kushtetutin? Po ka më të rri, se e në gjithë në kushtetutin, po të gjithë. E kushtetutin të ndruar, pa një viti, më të edhe 7 në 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 Ne thash, zgjidhja është një kryemirje e përgjithshme e popullit shqiptar për të mbrojtur veten e për të mbrojtur fëmijët, për të mbrojtur pronën. Shqipëria u shkatërrua që kur u miratua ligji 7520 zotëri, që i bëri shqiptarë të emigrantë në atë. Po pse më bën histori kur nuk më analizon? O ti avokat, ti do të analizosh këtë fenomen. Kemi 8 varre në një familje. Nga një simur me ndorë, nga një simur psikik. Kështë që si simur me ndorë? Hapërin që u bënë edhe video ku i shikon të vdekur, aku fëmën, edhe askus nuk e ka bërë. Donë, a i bënë video, a i harrin, komunikon në Facebook, në basi, si kemi prodhuar të mosër, që ka ndodhë me këtë popullë, që falloj geni kemi? Ja, kjo është geni që ne nuk protestojmë, nuk kërkojmë atë që në takon, për vrasin njëri tjetëri. Kjo është fatkesia jo në komentare. Është fatkesi shumë e madhe. Kjo ka qenë qytet tu dhe kjo vazhdon të jetë akoma. Në qoftë se ne nuk ndryshojmë mentalitetin që të kërkojmë atë. Po pse pajtohemi ne me Isa Skëpalin mo, që thotë Skënderbeu ushtet Dirama. Dhe pajtua. Pa ne të dy vet, kush u pajtua? Ne mos jemi pajtuar me të. As me Elisa Skëpalin, as me atë të Peshkopis, nuk kemi pajtuar me ti. As me atë zonjën që tha nuk dua masuri as drita me të mi mos u grindni, ne nuk kemi pajtuar me ta. Po ne nuk unifikohemi. Ne nuk jemi në gjendje akoma si popull që të unifikohemi, të shikojmë, më shikojmë partitë politike, po të shikojmë interesin tonë të përditshëm, perspektivën, të ardhmen e fëmijëve tan, ku do vënë ta fëmijë me këtë situatë politiko-ekonomike që është sot. Ndaj është ngritur e gjithë rinia, 70% e rinisë dhe kërkon të ikin. Pse të ikin? Ku janë studentët? Pse nuk ngrihen ata studentët? Pse nuk ndjekin rrugën e studentëve të 90-s dhe të dalin rrugët të protestojnë dhe ta përmbysin me protesta, pa që nevoja as armë, as kërëngritje. Thjesht me protesta blokohë rrugët, blokohë ekonominë. Pse nuk blokohën ekonominë qytetarë, shqiptarë, tregtarët, biznesi vogël, se të mëdhejt janë oligarkët dhe mbështeten nga Edi Rama dhe mbështesin Edi Ramën, dhe janë ata që e mbajnë. Pra ne kemi të keqen të gvetja, pse e kërkojmë të këtë tjerë. Asë kush nuk vjen të zhjith problemet në shpitën dhe zotëri, do të zhjithës vetë. Ne nuk unifikohemi, në qofë se nuk unifikohemi këtë punkë. Me që më theri i lindjen, sot të gjitha gazetat kishin një fakt shumë interesant. Po në këtë fshat, kjo e misë që kemi neve,
Gati dhe me një deputet të zonës atje, me një të rilindjes që është ashtu, u tha njerëzve që Fati Bardhu ka ardhur se ka ardhur Edi Rama aty. Ja u vati Edi Rama, mora 8 veta, në bazë për, ka qenë para një viti, në Gati. Dar e keqja e madhe është ky kryeminist, ose ky sekretar i qeverisë, ky gjithë skamo, ky sekretar i gjithë. Si e koncepto këtë vetingtizatje, se je jurist, je avukat? Vetingu, për fatë të mirë, po e të në një farë drejtimi të duhur. Unë kam që një farë para të mirë e ke parë vetingu ki, për qëmbu? E vetë me e gjë e mirë që të kojën është që onë mëja ka kundështuar disa vendime të KPK-së dhe i ka këtyrë për ti Për të rishikuar. Kjo është gjë mirë apo gjë keqe? Kjo është fundi i kësaj vetingu më zaqe. Sepse neve zgjodhëm 15 veta, zgjodhëm 15 veta të cilët përsëri kanë një listë gjykatësish, dhe këtë listë gjykatësish e kanë listë politike të diktuar nga Edi Rama, kalon ai që do Edi Rama dhe nuk kalon ai që zgjuat. Tani, që kalon ai që do Edi Rama, kjo është e pa diskutueshme, se ai ka vënë njerëz të tij atje. Edhe të ka jo e famë shme shkollë e magistraturës, kanë njëzit e këtyre. Pra, këta do bëjnë gjithë shka që të mbajnë pushtetin gjyqësor, sepse vetëm aty kanë mbështetin kryesore dhe nuk e të bërë. Pra, në vetingu ka filluar, kanë kaluar njerës që nuk duhet kalonin kurse si, është bërë dhe vërë... Vetëm avukat, zaqa dhëtë nuk e kuptonë në zimin e gjykatë kështetuse, se kur ka dënë Kur nuk e gjykatë kështetuse, nuk ka kështetuse. Vetëm Hitleri e ka bërë, vetëm Hitleri në vitin 38. Zotri, e mori me, e ka marrë me nga dalër, me një nga një hapat Edi Rama. Shkatëroj gjykatën kështetuse, shkatëroj dhe gjykatën lartë, shkatëroj komplet gjyqësorin, do bjerë dhe apeli do bjerë, sepse praktikisht e kanë thënë dhe për të thënë dhe një sot të gjojnë qytetarë shqiptarë. Ne nuk kemi asë një, dhe ata që kalojnë ose që nuk kalojnë, janë që të gjithë një lojë, që të gjithë të infektuar e të korruptuar. Nuk ka gjyqtar dhe prokuror të pamarë e të pa infektuar me parat dhe me rushtete. E pa diskutushme, kjo është absolute. Dhe të dalë njëri të që ka. Askush nuk fletë deri tani, pse u korruptuan dhe si u korruptuan këta gjyqtar dhe prokuror. Kush i ta e qua jepë të para? Êshtë avokat. Dhe për avokatës fletë njëri. Vetë mund flasë. Dhe di pëse flasë. Êshtë i vektuar gjyqësori, më zaqe, apo është i vektuar kupola, Edi Rama, aji i ka të gjitha më aji, se këtu, aji i bërë. Falë, ka një mështetë, vëllin, vëllin e ka të gjyqësori. Lautinin me ambasadorin Lu, që ishin patërisë atë tia. Ashtë jetë një pas e do mështetë, këtë vimë, këtë vimë, këtë jeni, se barojnë. Aji mështetin me të faktorin një komentare, ka kanë 28 vjetë që po në thonë, zjedjet nuk... Si më të të mëja, në mëja bëri punë mirë, kur e gjithë ajo... E ka kërën e shumë, kemi... E gjithë karta, e sponsorizuar, e gjithë, që gjitha për e kligjet, e reformës, se si të të përë reformë, kishe fjallën sërës më të më, zache. Kjo dhe nga sepësion e shqiptarëve, mërë. Që danë... Dhe atë... Kjo të bëjtë i qartë shqiptarëve? Va kemi... Ti më të të bësh, pa ti nuk të bësh. E kanë thënë me kohë, jësot, e kanë thënë me kohë, që ne s'kemi se të bështetemi tek ndërkomtarët, ne problemet i shikojmë këtu bruna vetë, jemi ne, por prakë në dhemi të politika, ore, nuk në kalidur të mërë politika, nuk në lë që të plasim e të bëjmë. Por për që nuk e dhënë, që nuk e dhënë vetë parë politikën? E deshi të psi në dirama? Ja da. Donë, këtë të psi e ka në dorë, me të të psi zhdu ku gjukatë në kështetuse, në dizë të këtë mëske gjukatë kështetuse, mëske shteti, e dykon e përgjëtu se shvete dhe jam. Pa ndërkom të në tërë janë që nuk e shikojnë një gjithë të tim, dhe pëse nuk ndihem? Pëse nuk ndihet Evropa përndimore? Pëse nuk ndihet asë Amerikani nuk më ndihet që Shqipëris ka kushtetut? Ora, përveç shqirim gjatës që flet me edhe sjaron këtë popull, me këto që ka bërë dirama të gjithë, duke cikur janë pro, shdo bëjmë o zache. Jo, nuk kemi pro, zotri, e kemi ngritur zëri me ko. E kemi ngritur dhe të të kju, dhe në rrethet sociale, gjitha ndë e kemi ngritur. Jam një nga ta që kam thënë që drejtësia duhet të filloj vetingun që nga avokatët dhe deri të ki fungu. Ku të lëna ta e vace, unë më Albert Kreqin, një mjek të këtyre, të ekspertizës
të trafikut dhe të aksidenteve rrugore, i cili demontoi drejtorin dhe tha shkëshu me dokumenta, Ministeri i Drejtësisë bie shkes që më jep emisioni, thot. Më jep kaset në emisionit. A kupton në çfarë represioni jetojmë, o zaçe. Ku ka thënë drejt ministri? Po nuk e di unë atë gjë aty. Shikoj, shikoj ku jemi. Ndaj të them avokat, unë ndaj të kam marrë ti më sqaroj. Zotri, ministri. Po e kupton çfarë bëhet në çfarë lloj diktature? Që një njeri e denoncon me fakte, me dokumenta që juve po bëni çudë, fakti e tregoj që aksidentet janë rritur 30%. More, a jemi dëshmitari që u vukë prokurore e përgjithshme me 67 vota? Po kur ishin këta që e votuan, këta burra që... Kush e votoj? Kush e votoj? Votoj nga Masuriqi me Edirani, më thonë, nga Edirani, nuk e votoj? As populli. Po ti ka në zotëri, ti ka akoma nga Masuriqi që të ministri bronësim i diktaturës, kur janë dhe njënës në kukli, dhe ti e ke kërita parlamenti. Unë në shumë që atë kësotë që fajnë e kazatja dhe opozita. A e guptan me gjithë të që në ka bërë mërë. Në ka bërë shurë në qafë. Morë, zotë, e nuk të rëgjë në që fuzi të me mirë kuptoj. Morë, zotë, i ka gjetur kohën këti popullë dhe i vëkapelen. A ishtë një skizofren, a ishtë smurë. A ishtë mëjë smurë nga këtë vërë të veta. A ishtë mëjë smurë nga këtë. A i njëri që drogohet tërë ditë me përmënis. Unë e ka këtuar publikisht dhe të prapsom. E diram, hajde dhe në bëjmë testin për narkotikë. Jemi pas apo si i pas. Një njëri që merë ditë për ditë në ashtu kokainë, së mund të jetë normal të gjukojë normal. A i nuk delë do të publik pa marë dozë në kokainës. Si e mbajnë me këtë njëri? E mbajnë këta oligarkët që vene në vënd traun në rrugën e kombit. E mbajnë ata që kanë marë, e ndërtojnë gjithë... Kullat. Kullat, ja. A ti që kanë të arë bashkite e Romedia, 4-22 kate. Për ilumë? Dan bashkia në e 8 kate, në 12 kate, me partneret publik-privat, dan, ja, sa une do ta bia une së pasnesët projekcin e ri të bulevardit të ri, dhe do që dite za që qëfar ka bërë Erion Velia me Diran. I lumë. Do që dite që ka bjetë që kanë caktuar atje. Ne jemi të vdekur e të pamulluar, zotri, ne po... Se nuk e të jetëm të atri, mërë, ajde e kire bashkinë, mërë, të jatë i privat, mërë. Do ndërtoj bashkit e stacioni të rinë, të dikte? Më farë. Ju më farë, ra që kiki, ja kisa mëra bërë më në kopë. Ju, personalisht, dhe qytetarë shqiptarë, thonë pëse nuk fletë zaqa, pëse nuk fletë avokati. Jo, pëse nuk fletë avokati, pëse nuk fletë avokati, aqë kam folur sa s'ka ku të shkoj më. Dhe me dhe edhe po flasë, edhe tani jam duke folur. Po kush më ka dëgjuar, zotri? Unë të më hajti të unifikohemi, të dalëm në rrugë, të blokojmë këtë pushtet, që nuk është pushtet shqiptar, po është një diktaturë më e egër dhe më e poshtër se sa fashizmi dhe nazizmi. Dhe ka një propagandë të jashtë zakonshme. Ku i ke kanalet televizive? Janë të tërë të oligarkëve. Jini vetë një kanal që dalëm edhe flasëm edhe themi të vërtetën. I vetë një kanal televizive në Shqipëri. Kini dhe një tjetër, është dhe një tjetër. E problemë, vizatë, valet e 24 të kohë, atje për të oqë a vajza. Se kritikovë, jo, se kritikovë a ministrinë e bujësisë. E shqipërë të që? Pa tjetër. E shqipërë të vajtë të vëtëfiri të e një tjetër. E di, e di, e di, është e vërtet. Dhe shumë e vërtet, dhe unë kam thënë, mua, ajo më blokoj, sepse do, kë t'i vej, t'i vej në avokat, qitë i avokatve dhe një dytërët tjerë, që i gjënë kështu, që vene i thurin i lavë dhe qeverisë dhe shtetit. Po unë nuk jam nga ata zotëri. Qatë, të përkaj, asë e vëndëshim si qeveritetin tëndë, edhe atë diskursin tëndë për edhe për Ediramën edhe për padrejtësit. Vete ditë për ditë e teatri. E di që Kicëllon në ka heqër pajiset, i heqë natën nga teatri dhe po fillon dhe Ervin Quli. Atëre pse vini juve, shikoni që po bëjnë atë, po heqën pajiset natën. Se po i qo kanë të kajo turbina. Ne duhet të bëm roja atje, që të mos i heqin do të. Qa në roja do mështimo të roja? Ata ka përgjë puna të përplasja. Më jetë një komend për ka komend, qëfar për ndozë zaqe, se e nga ato anë? Shiko, ka komend është edhe gjitha e zonë e Bregut, ka qenë historikisht. Oje, ja dhamë privatit, përse nuk e ndërtonë privatit? Qa ka ndozë zaqe? Jo, nuk e ka ndërë privatit që është pronariti, ja ka ndërë privatit që e privatizuan me maritim. Atere, ata banore që fituar me gjyqë në apelin. Vajtën të këporta që kështë fituar me venim gjyqë. Përse policia i hoqë? Sepse policia ka marrë urdër, nga Edi Rama. Edi Rama që ishte... Nga e që ka marrë me dokumentat falsifikur. 100 metra më tutje tyre, sa ty ishte ndërmise. Ka komea është e një viciotëve së tri. Ka komea është e një vizbubarit. Dhe të thonë qëfar të dojnë, qëfar të dojnë dhe kushë dojnë. Unë për ka komen... Të kësjak televizioni aksionem më alti zace, se e kemë votu fizikist kur i hoqë licensën. Shiko njëzit sërë. Po. I aksionerë të thonë, zace aksionerë... Unë kalenderoj shumë, ta?
Falenderoj zotrin, se vërtet e kam mbrojtur që jak televizionin. Çu po pa teatri ti, unë nuk e vë ndyshim. Edhe te teatri me të njëjtën zemër shkon. Po. Unë jam njëri i protestës, unë nuk bashkohem me të keqen kurrë, kur do luftoj, do jem opozitar i të keqes, nga do që të vi, qoftë nga e djatha, qoftë nga e majta, që për mua e djatha akoma nuk. Unë të gatshova se kur e thua ti zaçe, njerëzit dëgjojnë më shumë dhe besojnë më shumë se sa kur ta thot një avokat nga ata që thëti që vjen me detyrë të mosaçme në televizion. E unë nuk blem, nuk kam. Unë do të them gjërat me emrin që kanë, dhe të bëjnë, dhe të më bëjnë çfarë të duan. Më shumë se s'u kanë bërë, s'kan të bëjnë. Kanë 28 vjet, 29 vjet, po bëjnë tani që familja ime dhe unë personalisht nuk e njohim borderon e shtetit. Dhe kjo është, një do me thatë, se veti, da në edhe atë që kështë e blerë me punë e migracion. Me punë e migracion. Da, për jetë që vërtetë, do të familja e kam protestuar personalisht, jo, për komje para zyrave të UNESCO-s në Athinë, për kakomje, unë e blerësoj. Baskë me një viciotët, kam vajtër e ti kam protestuar. Da, të nga të vola dhe për kakomje, unë e blerësoj atë, dhe nuk, ne nuk e edhim kur poshtë zaqin shtakë, për është se të nga të mojnë të nësuar të një të bukë. Po ti më nga smonë se diku, nga smonë e diku i hetë burët, me i të në të falendore dhe për një asimime të tua, sepse më bërën që të shprehem dhe të them ato gjëra që janë në interes të qytetarit dhe në interes të opinionit publik. Zotri, do kthehemi prapa të ku ishim. Dhe tingu që më pyete, praktikisht po sabotohet me të gjitha mjetet, me të gjitha mënyra, me të gjitha kinezrit, po e them kështu, të pushtetit ekzekutiv. Nuk lënë gjë pa bërë. Madje edhe kanë arritur edhe të japin rushfet personelit. Edhe këtë më ka thënë shumë avokat që e duan të bërë pagesa për të qëndruar ose për të fituar. Tani si mund të kaloj në vetingun mor zotrim, por kjo është fikse nga mend e kokës. Me 1 miliard lekë vota i kanë fituar, kanë pasur vetëm kone hegemonisë të partisë fundit diktaturës sot, kur atëre njëshi që ujë nuk e gjeje dot, jo me 1 miliard lekë. Si gjenin kështu, i kam nxjerrë sot në Bigjos. Po ti mor që je Bigjos, si mund të jesh gjyqtar apo prokuror i ndershëm? Ti mor kumargji, po ke fytyrë ti të dalësh të thuash kështu. Po çon këta morë. Po si pranojm këta morë zotrim? Mirë, kjo nuk ma, kjo ose kjo KPK që është ajo komisioni. Kjo kaloi një gjyqtar që unë dëgjova në mendje gjithë të kamën e tij. Ai tha nuk e dija që kisha pronë po gradec. Dhe ata e kaluan. Ja, kaluan atë prokurorën, këtë gjyqtarin Mala, Artur Mala që kishte ai, kur ai çfarë të them mund ty, po ta lexoj pasurinë e tij, ishte vetëm Galileo Galilei ose Einstein më të vesh, ai kishte bërë rebus, do të thotë 6 pikë këtu, 7 këtu, do të thotë 9000 dollarë me fali motra, ty të ka falë njëri në shtëpi, në vllaj ose motra, në një gram. Këta që thon këtu, policia, prokuroria duhet të bëjë një veprim tjetër, që këta të mos kenë më gojë të thonë mi dha motra apo vllaj. Kusht cilë e motërën, cilit vlat i dha zaqë islamit, i dha bejdo, apo hajdi këtu di bejdo, i ke dhe në zaqë islamit 9.000 dolar, ku i gjete? Bërët kështu, po të duaj së të vetin. Po, ku që bërë, ata kanë listën, po është të volinë, zë bëjtë shumë. Ma mbyllë këtë interisë, të zaqë. Jo, do të mbyllë me diska tjetër, lidhë me, se me kemi të vetingu. Unë kam denoncuar dy raste hetusis dhe prokurorës që kanë buluar krimi dhe janë bërë bashkëfajtorë në krim. I ka vetingu atje. Dhe ti nxjerë, se po i gjukë, po ta them, është vrarë punëtori në Kukës, e ka zënë tubi një tonë e gjysëm, i ka qarë trupin në dysh, dhe prokurori thot, e ka fajnë punëtori. Gjukata e Kukësit thot që është fajtor, duhet të rishikohet, të filloj jetimi nga e para, të bëtë ekspertiz nga e para, gjukata e apelit Shkodrës thot, jo ka të drejtë prokurori dhe në bëllë që e pëtër në gjithë. I ikim me këtë, vemi tek një vajzë që është vrarë në 2006, gjatë me aksident automobilistik. Dhe nuk këtu... Dhe përte Albert Keqi, po që ka ishim nësi televizion edhe Albert Keqi shkoj. Albert Keqi të martin të... Se të kështë një dokumenta, mërë. Të bitë kërkoj dokumentat e mija. Qartë, qartë. Qartë punoj unë, të shikoj se... Se të më përte me tita gjemë që ka kurajo dhe i thotë amës do t'i rosh jakun të jabri me... Sotot me... Zotri, është kamufluar vrasja si aksident automobilistik. Këta pa Albert Keqi. Po i se vërtet. Po i them dhe unë. Dhe po i them se po i bithirje, po i bithirje prokurorit. Ja vetën e fushon nga puna, më kërkoi, të më kërkoi kush merret me këtë punë, se ato që i them mund të kësaj vajze ka mbyllur Stokholm Stojani, po ja them me emër ta dëgjoj. Ta shikoj. E ka mbyllur ai. Ka mbuluar një vrasje. E morën. Sa pasani na kemi më ndy pas ata Marku ti. Hidhun trajmër dhe aty e ke. Dhe ti e po e mangë këtë vrasje e ka mbuluar. Po është një sociata, Marku. Në kërëtari e ka Marku. Nuk e diskutoj fare. Pra, me këtë pushtet që kanë këta, do t'i bëjnë këtë punë. Dhe me për këtë arsye i mbanë Edi Rama, këta kriminel, që, a i kryo kriminel me këta kriminel tjerë. Unë po i them Shqip. Falemderit që të kështë studi. Falemderit. Të ndërruar të diskusim, studi me avokatin e ndërruar Zasin Islami,
me cilën unë diskutova me zjarë, për arsye sepse nuk ka fjalë për atë që ka ndodhur në Vlorë, nuk ka fjalë sepse neve kemi thyer një rekord të ligësisë. Faleminderit për mëngjes.